Gjatë vizitës së sotme në teren në vazhdim e vizitave të tij në përvendpunime që janë në proces, kreu i komunës së Gjilanit Lutfi Aziri sot ka përcjellur nga afër realizimin e punimeve të ndërtimit të qertës në lagjën Dardania. Duke folur për rëndësinë dhe rrjedhën e tyre, Aziri ka theksuar dhe nevojën permanente të dinamizimit të punimeve, ndërkohë që ka theksuar se kjo qerdhe do të jetë më e madhja dhe më modernja në Ballkan. Ai po ashtu ka njoftuar se realizimi i këtij projekti bëhet në soje të investimit të përbashkët të komunës së Gjilanit dhe USAID-it. Jemi në punishte të ndërtesës qerdhës në lagjën Dardania pas përfundimit punimeve të Parku Dardania. Qerdhja është në bashkëfinancim programin me qeverinë amerikane që implementohet përmes USAID Kosova, që është në programin qeveria për qeverinë. Jemi në fazën e punimeve, besojmë shumë që operatori do t'i përmbahet orarit, që është edhe qëllimi vizitës sonë, edhe me pa projektin, implementimin e projektit, me pa standardet e punimeve, por edhe dinamikin e punimeve. Kjo është shumë e rëndësishme, mënyrë që mos me humbim kohë, sepse ne kemi projektu programin, kjo është qerdhja ma madhe në region me hapsirë, dhe qerdhja ma madhe natyrisht në Gjilan që ka me pas numërin ma të madh fëmijëve që kanë me u trajtu pej 0 deri 6 vjet. Vlera e projektit është 400.000 euro, që përfshin një bashkëfinancim 50-50. 50% janë parat e qeverisë amerikane, 50% janë buxhetit të komunës Gjilanit. Kreu i Gjilanit me këtë rast ka bërë të ditur se në një të ardhme të afërt, nga buxheti vetanak do të ndërtohet edhe biblioteka për fëmijë në kompleksin e kësaj qerdhe, si dhe infrastruktura përcjellëse në afërsitë të saj. Gjatë kësaj vizita i ka folur edhe për investimet e planifikuara në terenin sportiv në këtë lokacion, i cili si pas ti do t'i plëcoj nevojat e sportistve të grupmoshave të ndryshme si pas standardeve bashkohore. A i po ashtu ka folur edhe për investimet tjera në këtë pjesë të qytetit, duke përmendur edhe ato në terenet të ndryshme sportive për grupmoshat të reja, me theks të veçantë investimet në terenin për tenis, duke njoftuar njëkohësisht se komuna e Gjilanit së bashku me USAID-in është duke punuar edhe në tri programe tjera me interes. Unë shpresoj shumë që njëri nga programet kryesore që ne me USAID-in e kemi, përveç sa na ne jemi të punuar në tri programe tjera, tri projekte, në fakt që janë në interes të komunitetit, në interes të qytetarëve dhe në interes të komunës së Gjilanit përgjithësi. Ne planifikojmë këto për skaj qerdhës me ndërtu edhe bibliotekën e fëmijëve, një bibliotekë e fëmijëve që la ka me absorbu kërkesat e lagjës, po dhe qytetit Gjilanit, edhe pjesa tjetër, nanën e djallë, do t'jetë rekreative, sportive, po për grup mosha, nuk do t'jetë për të rritër, do t'jetë për fëmijë dhe grup moshat e ndryshme të fëmijëve, që kryesisht ka të bëjë me sportet shkollore dhe aktivitetet që lidhen me edukim sportiv në përgjithësinë komunë Gjilanit. Gjatë ditës së sotme kreu i komunës së Gjilanit ka vizituar edhe dy institucione tjera parashkollore, Ardhmëria 2 dhe Intex, me që rast ka bërë të ditura planifikimet për investime në renovimin e tyre në funksion të krijimit të një ambienti më të mirë për fëmijët, si brenda objekteve po ashtu edhe jashtë tyre. Krejt në fund Aziri ka folur edhe për përgatitjet që janë duke u bërë për ndërtimin edhe të një qerdhëje në lagjën Arbëria, duke e vlerësuar si domosdoshmëri për përkujdesjen ndaj një numri të madh të fëmijëve të kësaj lagje.